Hassell për 2. Ka të Hassell me pak fort transur, në gjithsesi Hassell avanco. Hassell edhe njërë tjetër, avancon për 2. Shënon. Hassell. Një tjetër Hassell, posh koshit. Hassell për 3. Hassell për 3. Shënon. Topin kërkon të niset vetëm me shpejtësi. E ka bërë diçka të tillë posh koshit. Shënon. Shpejtësi sulmin Hassell. Ka bërë diçka të tillë posh koshit. Shënon.